Qa Qa ishte? Po zibi ziditeti, bi zibiditeti. Qa ishte ajo që the? Qa bëj zibi Qa ke dhonë ti ore pozitivitet ke dhonë ti se ti del vetëm të shajtër, ti ke dalë në TikTok vetëm të ofendu të shajt, ja edhe mu më ofendon gjithmonë vlla. Po, ja të flasin njerëzit ta bëjmë me vota, këto njerëz bëjeni me vota, kush është, që ndoni ju më shumë qifni në TikTok, Arushën apo mu, e boni këtu ke TikToku im, ose e boni ke ai, kush do ta bëj ke ai jam qafsh mu. Ore më thuj ti mu për sa duan ty njerëzit në TikTok. Ore, sa veta ke tani se duke njerëzit si me adresë madhe, si me adresë vogël. Sa veta ke? Unë kam 2100 veta, o budalla. O karme styze, 2100 për qa rrin këtu këto? Po Leo ti la 2100 veta ti nuk i shef nanër, re. Ti nuk i shef nanër. Ti fillun këto nuk ndalojnë mo ty, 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 po e mora vesh o kardera që më doni mu, po prit tjerë se kena muhabet O këtu të tila, ata thëmi gjë vlla, se unë fund fundit dal edhe nga live e hiku vlla se sa kam problem se nuk unë nuk jetoj Do prej ja mbylli sekond zërin këtyre se do të themi gjë ty personale. I sekond sa të shkoj ke i postacionet. Lutem do të themi gjë ty prit. Sa t'ja mbyll pak, prit. Apelojnë se më shojnë ftesë re. Okej, sa t'ja mbyll pak zërin këtyre dhe do të bëj muhabet. Dhe do më japësh drejt, prit ja mbyll zërin gjithëve. Ato pëlantin mos me më dëgju mu. Ja mbylla. Dëgjo. Më dëgjon pak? Po, të ngjej, po. Do ja fol. hap prap këtyre atë ato pëlantin ke impostacione sepse nuk dua që ti bllokoj kështu se më hiqen dhe më bie dhe audienca, me thon drejtën. A i kishim lënë neve bashkë do boshim lojra të bukura për ditë edhe do i mashtronim njerëzit? Mamen? Si do ke lënë ti lojna me mua më mashtru njerëzit? Po, mamen që e lam që do unë lidhshim me fasho kështu? Me mashtru unë njerëzit. Po, aman men ti ku e diskutove me mu që the Tila do morë dhe ilaçe do t'i veke koka komedinës? Ama men. Që t'ishte prish makina, kujtohu mirë, kujtohu mirë, kujtohu mirë se qa ke fol me mu. Që the, do po hapet ti kofondin, the sa lek m'jep mu. Ama men? Ho, më ti do me ma mu humu se kanë qeni 2000 veta live kur kena fol këtë muhabet. Se ja kam ju zërin, se s'po më dëgjojnë. Tani për momentin ja kam ju zërin këtyre vetmit. Ndoshta më dëgjojnë ato aty ke ty. Po ti unë s'po, si, unë s'kuptoj ç'a thua vlla, unë nuk di me mashtruar se nuk jam mashtruar. Unë do hapsha GoFund. GoFund, Po. qa janë këto? Po, Ne kena pas 2000 veta live. po. Kur e kena fol këtë muhabet, the ti o Tila më karoni halli mo, the ti telefoni s'më punon, a nek nim, the thash. O Arush, thash unë e di ç'ke ti, thash unë, unë thash e hap gufondin, thash ti bë sikur je smun e mirë, the ti unë do më lidhem me fashët, the do rri dhe shtri, edhe do rënkoj pak. Thash unë veç e ke syt si ku gjas me je shumë smun. Ne do bashkëpunonim bashkë, pse hoqe dorë ti nga unë prishe kompromisin me mu, nuk të pëlqeva? Ore nuk dalun me mashtru njerëzit aty, jam i smur unë me no fashën. Po ti do lidheshe me fashë, mor burr. Po për çfarë mu lidh me fashën kur nuk jam i smur vlla? Unë kur Po jam ti i the do smur. blej ilaçet edhe, ore budalla ti the do blej ilaçet do t'i leke koka komedinës re. Qa i ke këto llafe që i han ti tani si ato kurva deg në degra? Harrove ti qa fole me mua? O Tila, o vlla, a do me ta thonë një herë e mirë? Ore kur ti ishte prish Benci, re Benci. Benci o burr kur ti ishte prish, më the ti mu po mirë, po unë sa lek morën këtë mes. Thash unë, a unë do marr më shumë, thash ti do marrësh më pak. Nuk e o një nese, t'ja hap zërin unë ju se ju lash kështu. Nuk e ma men kur shpifim gjona, nuk maj mene. O Tila, shqiptarët njohin mu, shqiptarët njohin ty, mu nuk më njohin njerëzit për mashtru, sepse unë nuk di me mashtru, o Po, Tila, të se nuk di. shprish telefoni, jo, të shprish telefoni, nuk kam telefon, nuk puno telefoni, mu prish motori makinës rrugës, jo më vlla, këto nuk janë mashtrime, to janë diskutime. Kush po ndihmon me mgjyt ca gifte, se më shprish motori, më shprish mitra makinës, mitra makinës nuk po i punon, po nxjerr ty më zi mitra nga makina. Jo, më këto i kam thonë unë si ke thoti, unë i kam thonë, unë kam mashtru. Se unë deri më sot nuk maj mend ke dal dikush për mua thot na mashtroj, e të ke dal këtu në TikTok për mua, thot dikush na mashtroj. Po pse i kam mashtru unë njerëzit, se unë e kam hedh videon që makina mu ka prish, gjithë e din që makina, mu, unë e kam lënë Sa makinën dy. makine, ty ti të nesme, sa shpejt e rregullove makinën të nesme ti i vone motorin. Edhe te eci makina dhe ishe duke ecë si karder. Ku e Po Tila, po makina jeme ka naj 3 javë ke mekanikore. Ore nuk ma. Ore, Si ore sot nuk e fole me mu, si sot e fole me mu, si sonde e folëm të dy, të nesmen i hype makinës lart edhe dole në qytet. Po Tila, do bëjmë ndoj lojë o vlla, se ti nuk nuk i fut dot njerëzit me mua, ore, se njerëzit më njofin mua, njerëzit njofin ty, ore. Ai, nuk i vjen mirë si si më thot a do bëjmë nga i lojë, po lojën e kena hap. Po luj pra mos fillo me ofendime o Tila, se mua ty na njofin njerëzit, sikur bëjmë shaka, bëjmë gallata, e duam njëri tjetrit. Mos fillo me kuja o vlla, me kuja nuk bën o Tila, se që, nëse ti nëse ti fillon duke më ofendu mu, Po ku njerëzit e i shef ofendimin ja qifsha pse nuk të ofendova, tash e kishim lënë kompromis bashkë me hapi gofon edhe me mor nga i lek, tash me i nda të dy, po ku e pse të ofendova burr dhe unë do merrsha lek për vete, kisha interesin tim. Po kush do hapte gofondin? Unë do ta hapsha ti the do bëj sikur jam smund, do shtrihem the dhe do ta do mor fasho gjona, do lidh dorën e do shtrihem, do mor dhe i paku me ilaçe. O ti pas ke qenë tap ke pi bar, ose ti kishe pi bidon e nuk mashe men. Po mirë, pse se bone lojën ti o vlla? Se se kuptojën. Po unë nuk e di se qa pate ti hike ti nga unë. O Tila, o Tila, ti ki, e di çfarë halli ke ti? Ti ki hallin me më ofendu mu, me mu ul mu, ama Filloj. njerëzit, njerëzit njofin ty, njerëzit njofin mu, o Tila. Ti nëse don me naj live me mu, nëse don, a i ke vure kur bëjmë gallata, kur bëjmë shaka, kur Live bëjmë unë me ty, ku të kam kërku nga jerë njetën time me dashun ty live, më futsh mu në dhe ku të kam kërku në ty. Unë nuk futem fare në TikTok, re, unë rri, unë dal jetën private, unë jam duke shiju jetën time private, o vlla, nuk është jeta vetëm TikTok, edhe gifte. Unë du të shijoj jetën time. Një jetë kam, një herë, një herë kam lind dhe një herë do vdes. Unë nuk mund të rri TikTok gjatë gjithë kohës. Po ti kështu thua vlla, ti sot më thua nuk do rrin TikTok, nesër hin prap, mas Po jo, nesër re, unë futem ku të më ngrefet piçka mure vlla, se është TikToku im, nuk më komandon do ti. Rri 3-4 muaj ose rri 10 ditë, 20 ditë edhe futem për njerëzit, sepse kam njerëz në TikTok që më duan shumë, nuk janë të tujt, janë të mit. Nuk janë të Ore, ti- tujt, janë të mit. Siç të ndjekin ty që të suportojnë njerëzit e tuj, unë kam njerëzit e mi këtu në TikTok. Ore, ti bën çfarë dush, ore, po ti Bravo, nëse pse nuk bravo tani fole tamam ti bo qa dush. Po pse ti kapesh me mu? Thonj, më thonj o vlla. Po s'po kap na pe ty o vlla, po ti rritu më fut ku jam o, unë Nuk të fus kunja se s'më ke bë gjë o vlla, nuk më ke bë gjë të keqe. O Tila, apo më le të flas o vlla, apo ma le radhën me fol o shok. Ha më re Arush, se ty kur të prishet interesi Po jo, jote ti Tila, jo, ti derdh dhe qumshin i qirop ja fut shkencën gjerës. Njerëzit mua ty na njofin si budallenti i TikTokut. Jo, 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 një sekond. Mu më dim për gocë të zgjuar dhe jam kardere dhe jam gocë inteligjente. Unë nuk e di për ty, qofse ti je kar budalla, pranoje ti, unë për vete nuk e pranoj. Unë s'jam Ore, budalla. Ore, njerëzit na njofin Unë si jam budallenti. ujë mbish llugës ty. O Tila, na njofin si budallenti i TikTokut. Vin njerëzit, tallin loqet me ne edhe Jo, hiqen jo, jo, ke jo, jo, shtëpia. njerëzit që janë këtu asnjë stallin loqet me ne. I rujt Zoti madh gjithë me familje. Unë për veten time nuk kam pas një tallet me mu. Pse ti mi nxit njerëzit? Pse mi bën njerëzit që të marrin këto mendimet e tuaja të këqija, që këto tallin loqet? Jo, vlla, asnjë se tall loqet me mu. Po jo, tallin loqet e vlla sepse na na njofin për budallej, na njofin që bëjmë lojra me dënime, O lojmë James, gjëra ku je pse. o vlla blok? Mbrapa ti, ti mundohesh mu tall me njerëzit, ama nuk tallesh Po dot ku me jam njerëzit. tall unë, po jam tall me njerëzit, i sekond. Qofse unë jam tall me njerëzit, mu më tall të Zoti. I sekond, se ti je shumë shkërdhat njeri dhe ti i udh gjonat me kunja, do me mxjerr mu keq. O jet, o ke shaj ti njerëzit. O ke shaj ti në TikTok, nuk ka pill motrë në këtë botë, ti je sjell shumë keq me njerëzit. Ti, ti, Po ti kë ke kom shaj? shajt, i ke shajt shumë keq njerëzit. Ti ke karo vlla. Ti kur i shaj njerëzit, fjala jote është shumë e rëndë, më e rëndë se plumi. Unë jam femër. Unë me thon do të shi, unë s'të shi dot, se unë kam piçk. Okej, Po kë kom shajt unë TikTok, o Tila, unë s'kom shajt ty. gjithë. Ti ke dali ditë live Gjithë. edhe kë. Si gjithë re. Qa, qa kam thënë unë i ditë e live që bëj shaka me njerëzit që them pula dera që historikisht kështu kam bë shaka me ty, pas ka ngel ty atri me mu, po mu pse s'ngel atri që më thuti mu, Po, o si tila more, ka o, konjoni Tila, këtu, si fute ke gishti mbyth. Ore, kush, ore, si ke ftyrë ti me dal me thënë për mua Arush shaka dera dere. Ha, çare? Si ke ftyrë ti me dal live me Po fol ti për si mua? ke ftyrë që thu për mu, ë, tila ka thonë njoni fute gishtin mbyth ose fute gishtin në pill. Si ke mbyth ti me thot ti për mu këtë se unë kam të dashur që më dëgjon këtu. Po Ku e kur e thu ti tha? këtë? Kur kur e thash unë? E them Romo vlla, më ka. thon njoni o Tila do të gjyj dy luana, a i thu Tilës po nksha pidhin. Ku e shko ti ku të çon mushka ty o vlla? Ku ke aq aq byth ke ti me ma thon atë fjalë mu? A e di ti dashnoja e s'dej me dasha kujt i jam unë? E s'dem ti s'e di o vlla se kujt i jam. Ore ti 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 që të fjalë në live i ke thënë para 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 djehit o vlla, para mramit, o shok. Kur i kam thonë o vlla, kur, e shiko si ti, ore, di si është puna me ty, ti, ti ecën me anë të njerëzve, unë nuk eci me anë të njerëzve, se mu njerëzit më kanë thonë ke live ime, sa po jam fut, o Tila të ka shajt Arusha nga familja, ishte shpar live, unë i kam thonë, shko ar bythqir se nuk besoj, dil nga live im. O Tila, unë nuk kam shajt kurrë ty në live. Okej, unë nuk ja kam marrë për bazë njerëzve, kurse ti i beson shumë njerëzit. U mërzite ti se kam thonë unë qi Arusha derra, për ça u mërzite ti o vlla? Po si more ke ftyrë ti del e thu për mua ashtu në live, ore? Po pse e vlla konfidencial kena bo bashkë ça u bën i qive me vërtet derrat, në qoftë se ti mërzitesh kaq shumë do thotë që i ke qi derrat o vlla. Qoftë se ty nuk ta ha kari do thotë Tila fol ça dush. O Tila, s'janë ato fjalë vlla, se ti herë në radhë parë ul veten, o shok. Pse mor vlla kam ul veten unë, ça kam bo këtu, kam dal me pidh për jashtë unë, ma ke pa Po ti? jo mor vlla, nëse ti fol fjalë të ndyta, nëse ti fol fjalë Ça shqipe, fjalësh kam fol unë o vlla, unë i bëj gjithë njerëzit me qesh, mor unë vetëm këtu e di që njerëzit vetëm po qeshin me mu. Nuk po më thot njeri mu llafe të këqija. Po Tila nuk bën njerëzit me qesh duke ofendu mua vlla, se njerëzit ne na njohin sikur jena Si të njohin ty, si të njohin se gjithë po qeshin me ty, ty të njohin duke, duke hedh kolegen tate poshtë, duke i thonë koleges tate ti edhe duke i thonë, uh, Otila më thot njoni mrëm me gjy dy luana, thonë ksha pidhin, ky je ti, ky Arusha je ti, ky Arusha je ti. Po pse ofendim është ai me lexu Po, për ça do ti me më hangër pidhin mu? Mu ma ha i dashuri im, ti je kolegu im. O Tila, të thashë edhe herë vlla, ne na njohin njerëzit. O Tila si... thot njoni ton ksha pidhin thot. Me thon unë ty thot, po jo më çka i tha ti të mram s'ka nga i gjë, o Tila ton ksha pidhin ja ja thash. Po si e ti m'ke kolege, mu m'ke shoqe. Ke fol me dashurin tim privat. Po diçka ty se kam thënë unë Arusha qi derrat për konfidencë për shaka. O Tila, ti nuk është fjalë si thuhet e vlla, ti a je femën. Pa jam femër, ama mos në TikTok, po, po, po shko se po i shoh çdo darkë se ça po bëjnë njerëzit TikTok. Jam duke i rujt me tre telefona. TikToku ja ka marrë fund. TikToku ja po shu njerëzit edhe po shu gjithë botën o vlla. Daç të djegi ty, daç nuk e kam personale me ty. Ore, si mundesh ti me thonë për mu? TikToku po vdes njerëzit. TikToku po merr shumë njerëz në qafë jer. A po kupton, unë s'jam as e para as e funit, të unë s'thash asnjë gjo. Edhe ka njerëz në realitet me të vërtet që qin derra, o vlla. Ta jap me jetë. Edhe qin dhe gomer, gomer. Kam pa un video, i ka ngrejt bishtin tjetri dhe ja ka fut gomarit. Më vdekt familja e kam pa video unë në internet. Po unë çfarë lidhje kam me atë punë, o vlla? Po pse qesh ti mo vlla se nuk po të rri. O Tila, ti a i ke pa memet, a i ke pa memet në TikTok se çfarë memesh na kanë pa nere? Ça memesh mo se unë nuk rri orë minut në telefon, ça memesh, ha? Ore mua ty na na kanë na shuj njerëzit na njohin sikur budallejt e TikTokut ore. Ore pse të na njohin kështu si dy budallejt e TikTokut? Ti je i zgjuar, edhe unë jam e zgjuar. Ti rri në shtëpinë tate, je familjar, unë rri në shtëpinë time, jam familjare. Ku qëndron problemi këtu tani që qe kena dy budallejne, se unë sot po e marr vesh nga ty. Jo, problemi qëndron se ne na njohin si budallej, që dalin... Na njohin si budallej, po ne nuk jena budallej, po unë jam pidhi pidhi camës edhe ti je je karcjapi. A kupto ça je ti, je karcjapi. Unë jam piçkë dhije. Do thush ti kari cjapit e qi nga je piçkën e dhisë, po jo se piçka dhisë e qi karin e cjapit. A kupto ça ku du me dalë. O Tila, ti s'le me maru muhabetin o vlla. Unë desha me thonë se njerëzit na njohin për budallej, për budallej që do thotë. Hajde të shkojmë ke live të shofim Tilën Arushën sepse janë dy budallej dhe na bëjnë me qejf. Se si respekton njerëzit po ti? Se po si jep njerëzve pozitivitet ti t'i kënaqësh njerëzit me Tilën? Sikur i ke pas bo. Ore ça thash unë ti, ora a futa live me ty unë, ti fillove të ofenduar, shok. Unë nuk të ofendoj ty. O Tila, qysh s'më ofendon o vlla, ke je fut live duke thënë Arusha kap derrat, Arusha bën të, Arusha bën Edhe ti mu Tila ka thonë njoni fute gishtin poshtë, vrimës. Është gjasme fute gishtin poshtë pidhit. Unë jam shumë inteligjente. O Tila, vrima është edhe vrima e shishës. No, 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 mos e ndro. Mos e ndro muhabe. Edhe derri. Kot shaka kam bo, se nuk e ke qi derrin. Kam bo shaka. Po nuk thot, o Tila, nuk thot ajo fjalë vlla, sepse o Tila nuk thot, ore nuk është fjalë si del nga goja ore. Ore ti, ah. okej ta, okej ta bëj pyetje unë për kuriozitet ore. Ma bo. Ti sa ke thënë Arusha kap derrat, pse s'ke thënë Arusha i don derrat për shembull, ose Arusha rrin me Okej, kam thënë Arusha kap derrat me shaka, nesër mund çojmë ta bëj një mesazh për ty, them Arusha ka bakti, ka merret me derra, merret me pula, i boj zmet, po i rrit, i ka qef. E ku është problemi tani këtu? Si? Ah, bëne sikur s'nëgjove, a? O Tila, ti a di që ke dalë e ke thënë live për mu shumë? Pa shka se se e kam thënë me shaka me konfidenciale, e budalla. Je, po prit, mu më kanë shkruar njerëzit në privat e më kanë thënë Arusha, çka ka Tila me ty? Ti ke shkrujt njerëzve në privat për mu turi pill. Ti Po, ke merë. shkrujt njerëzve për mu privat. Ti. Ti. I kom shkruar në privat. Drejt për drejt. Po, i ke shkrujt për mu, i ke thënë çka ka personi në fjalë, i ke shkrujt. E di ti kujt i ke shkrujt? I ke thënë unë s'po i bëj gjë, po pse po më ofendon? Ore Lea, te, unë po flas për njerëzit e thjeshtë, ore. Njerëzit mu më kanë shkruar në privat, e më kanë thënë Tila, që- Arush, çka ka Tila me ty që ka dalë ty të ofenduar në live? Jo, Edhe jo, jo, mu- s'ka qenë ofendime, kena bë me shaka, form shaka, e kena qenë duke qesh me njerëzit për ty. Edhe bile s'po më thoni njerëzit, pse s'po e fut, thash, po për zotin s'kam ku ta gjej drejqin që ta fus. Se që atë ditë do të fusja live të rrisha me ty. Kështu ka qenë muhabeti. Ore, pse nuk dola unë me të shajt ty, ore? Pse nuk dola unë me të shajt ty? Po në ti më ke shajt mua, Flori. Ore, unë, mu më kanë thënë njerëzit, më kanë shkruar në privat, a ka Ke dalë shajti mu. Ore, unë s'kom dalë me të shajt hala aty. Po po më ke shajti mu. Unë po them mas asaj dite, vlla, që më ke shajt ti mu, unë s'kom dalë me të shajt. Po me ma vlla, edhe po dole me shajti, qa ke me Edhe thonë? hyna live me ty, e të respektova, fola fjalë mira, sepse kështu na duan njerëzit o Tila, nuk na duan njerëzit ne me dalë ti me thonë Arusha ka derrat, Arusha qenë derrat, sepse nuk nuk janë nuk janë fjalë që thuhen o Tila. Nuk... Po pa ne po qeshnin 2000 veta ku po Ore. thosha unë Arusha qi derrat e po qeshnin gjithë? Po qeshnin. 2000 veta kanë qesh gjithë. Ore, qeshin 2 sekonda sa ta qeshin me budallikun që ke fol tire. Ata Po, qeshin. se, Pa shkare se fillu njerëzit me thonë ku Arusha ka fillu gjithë e pula. Si? Njerëzit tu më kanë komentu mu këtu, ja mos u qofsha këtu vdeksha në vend inshallah, të gjithë kanë ardhur ke unë, edhe i kanë pas njerëzit tu më kanë thënë mu, o Tila di gjë, Arusha ka fillu me qi pula, kanë komentu ke unë, e i kanë bë blok. S'pas kanë thënë njerëzit, kush të don ty në TikTok mor Arush? Aq ta pret me një se të duan gjithë njerëzit me shpirt ty? Ore, nuk duan ty as mua njerëzit gjithë me shpirt, ore, njerëzit na duan për kardhiqet që bëjmë në TikTok, ore, se nuk na duan njerëzit me shpirt ne, ore, janë tralla me... Po pse ty e don robt e tuj me shpirt? Kush rop? Që janë të pyetje ignorante, ore, se s'na vinë njerëzit ke live se na duan me zemër, ore, na duan se don me pa ndonjë budallik që bëjmë ne, ore. Okej, po, jo se s'na dun gjithë thua budalla mute, se këtu na dun, mund na det çereku edhe gjysma oze, okej, nuk na don. Po jo se ne s'na dun fare. Po lera halat mal mendja aty se Po, vinë njerëzit ke live. Po po të suportojnë mër kokar, po të suportojnë, po ta shpërndajnë live-in, po rrin ke live jote me tyre. Nuk po ikin me hongër buke, po lën punët e veta. Po mirë o vlla, ka edhe njerëz që mund na duan me zemër, ama 90% nuk na duan. Na vinë te live-i sepse don me pa ndonjë budallik që ne bëjmë. Ndonjë muhabet, ndonjë gjë. Po ti hala, Po hala i ti o ti sa i mirë lat O, na. Leo, Po ti. na në më shif hallet tuaja o kokar. Ike Ore, se kena kjo- hallet tona, po na vike këtu, po na thonë Ti shermene ka, kjo kujton se i vinë njerëzit Ja ke live-i. pirdhu nga live-i im bythshir. Kjo kujton se i vinë njerëzit ke live-i se i don Tilën me zemër. Kush ore? Ore, ore edhe me ze, edhe unë të betohem me shpirt që me zemër mu më dun edhe ty nuk të dun pra. Ta them me O, plot gojën Tila, sonde. o, Ta them me Tila. plot gojën sonde mu më dun me shpirt dhe unë i kam pa njerëzit se sa më dun. Po i shoh njerëzit sa të dun ty sa të lejnë me 200 pikë. Kurse mu më gjyn njerëzit këtu me aq sa kanë mundësi, se më dun fort. Unë s'kam pjell. Pse? Qa do me thot ti për këto, që këto vinë për interes për pidhin tim, a e shikoj që ofendove të gjithë. Dikush është familjar që është duke më gjujt, dikush është familjar, dikush ka nuse në shtëpi. A e shiko qa kurve je ti? Ore, A e nuk shiko se je kurv ti? O Tila. Ke i A- not pra, ke i not pra, bolle ti të kam thonë shko ktheu, bohu femër të qinë dhe ty. Qa të them unë tani, bolle ti pill edhe të gjujnë. Ngre dhe gjoksin, edhe tu në gjoksin. Po pse për qa vinë këto ja, ha kari këtyre ke una. Po pse qa kam nxjerrun, shif mirë si jam veshun, qa kam nxjerrun? Unë O, s'kam Tila- nxjerr pillin dhe gjoksin, o vlla. O Tila, ti kujton se ti ti kujton se do të duin njerëzit Po duke gjujnë se më duan fort se jam kardere, po ta them dhe herë dhe ti them gjërat në sy. Kaq. O, ore ti mendon se do marrësh famën dhe do të duan njerëzit duke shajt mua, kur? Unë kam 4 vjet, unë ta qi ty famën, 4 vjet kam jam e Kur? para TikTokut. Unë kam Po 4 pse? vjet. Ke ardhur dje mos harro. Ke ardhur dje mos harro. Ke ardhur dje mos harro. Edhe të kena njoft me gjithë TikTokun. Je bo i njoftëm ke ardhë ke hy ke ne. Ne kena qenë në TikTok, ti ke ardhur ke ne. Ja ku, ja ku janë njerëzit dëshmitar. O vlla se më çmende, për çka të njofin njerëzit ty si thu jam kaq e famshme, ore, se më çmende, Jo e famshme më të qifsha famën se s'po flas për famën e kar muti. Qa fame po diskutoj, po them kam 4 vjet që më suportojnë to. Ti ke ardhur dje, ne të njoftëm dje ty. Po ç'lidhje ka dje vlla, dje e par dje, se se ç'lidhje ka për çka çka ke bën ti në TikTok që ty të njohin njerëzit ore. Ore un kam bë lojra të fuqishme, un kam bë shaka me çobanin e dhive me njerëz kështu si puna jote, e kena bë lojna, kena bë kështu tipe humori. Te du me thon. Çka kam bë thot. O Tila, o vlla, për sha, a edhe unë thash o vlla, çka thash, ti Tila duhet mu munu me bë me shaka, ne njerëzit na njohin po ti. O Tila, njerëzit na na vijnë ke live sepse na njohin si budallajt e TikTokut. Pse? Bojmë budalliqe, bojmë shakara, bojmë lojra me dënime, bojmë gjëra. Po ik ti o kuksi si me qenë dashnori im ti, ik o vlla ti ik. Ik o ti se si e dashnori im ti, po ik. Ne nuk na njohin me njerëzit këtu. Nuk është se ty kanë për dash njerëzit. Ore ti sa për mua del e më shaj tan ditën o vlla, se unë s'kam çat më o vlla. Ti inat mu maru, çat kam bon ty o vlla. Po nuk është se të kam inat o vlla, se unë jam shu, unë jam mësu të më shaj gjithë mileti në TikTok, se s'e kam problem. Shi sa i bukur je, të shko shumë rroçka ke una. Të shko po, shumë hajdari. Problemi është se ne na njohin njerëzit si shakaxhi, si budallej. Edhe tashi ti mos u merr me dalë, jo po shaj Arushën, Arusha ka Ore mos më trego mu gjasme për të heq vëmendjen ti se unë çaj 24 orë s'ke çam bë fare ti mua vlla. Ja troç muhabeti. Ore ti je ti do je tu mundu me bë audiencë duke shajt mua, unë nuk bëj audiencë duke shajt ty ero, o Tila. Kush bëj unë aud po unë audiencën e kam pa ty o kokar, unë rri vetëm rri me 600 veta. Unë kam pa ty ti rri vetëm ha kos edhe rri me 30 veta. Ti ke maru e ke mor fund ti re. Duke fut mbeturina ti ke mor fund re. O Lero mos ma merr mërzin ti a ke a kom marr fund a s'kom marr. Ke mor fund se shoh audiencën tate kur je në live. Ti s'ke me qenë lozë shko futesh me jetën që jeta 100 herë ta ka fut karin. Ka gjujt kundra, unë një herë s'kam gjujt kundra. Ore, unë futna me, ore, o shok, unë futna, ore, me jetën... Ti shaj jetën, e ke shajt ke unë, je fut në live. Ajo, ah, moj Tila, po më ke pa mu ma atë rospien. Shof unë po ky kari prap live me këte? Ore, me këtë futna, ore, se futna me jetën, se atë e muj kollaj, e vlla, e muj kollaj, ore, se tjerë po muj... A, e muj kollaj, okej, jam me ty, të kërkoj ndjesë. E, po. shi, shi, shi qa intriganti është e muj kollaj, thotë, nuk ja fut kush këtij të kjo pidh same, lene që na bëne këshu që na iqet këshure. Ky është shejton çekiç re. Ha, qa shejton çekiç është ky? E, unë futem tha ma atë, tha se e muj kollaj. Tro çfarë e tha. Do me thonë se ja po e rreth kollaj. Ore, pse e xheloze ti pse fut në unë me jetën, ore? Po unë nuk futem më Arush në TikTok, nuk jam xheloze për ty të pafsha sa më lart o burr. Unë s'kam gjujt herë kundra ty. Ore me të vërtet kujton ti se e du unë jetën ore. Unë s'kam gjujt herë kundra ty ma ke thonë mes gjithëve, bravo të qoftë Tila atë që e ke e ke. O Tila, se çka desha me thonë vlla, me rob shpije. Ti mos del duke më ofendu vlla, No, mos okay, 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 ke kjo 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 pjesa, Si, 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 okay. si. Ke të drejtë, po t'jap të drejtë, ke të drejtë ke kjo pjesa, okay, nuk të ofendoj Tila. Po ti pse më ke kaq inat mua vlla, unë du me e ditë sonde, ç'a të kam bo unë ty? Pse Ore, më se- rren kaq shumë ti mu? Ore se më çmenu, ore ti i vetmi njeri në TikTok që unë nuk e urrej, ore, se ti për me të urrejt duhet me kon njeri i fortë, vlla, ti nuk je fort, ore. Po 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 shoh disa reagime tjera ke ty o vlla në TikTok. Ore për me të urrye, ti duhet me kon personi më i fortë në TikTok, kështu që unë s'kam motive me të urry ty, për çfarë po të urrej ty? Nuk e di. Nuk e di. Unë e di çfarë desha me thonë, o Tila, ti që.